Sisme gjohet për të rion të ro në lëako me zis të respetatorin lume, solitament i labu matini divizioni dau, e za për eslidini i Jovanovic në Meklin, Meklin në i profa shëtio, të bërë të rejë zesta, i ro i gji, ta je përku në lë pasat shtio, i finta Juricic, ma leo e ballu. Ja të kau, ujku në tërbë. Ujë skorja, jara lë kërës në muahdu. Ujku në providenciali. Akurina, Akurina lë midi, midi. Trova i lobja për Gjorgj Kluna, Ezda Qic. Një fintar balun, Ezda i kun centrali ujësë. Në kline, i lë Moris Meli. U dhe të barba erë më gjdite. Parësi 10 sekunda, të dhe lobë. Jënë tërbën, në më barra. Ujë skorja, Rabla Čovanović i skapan markatura, u pshimot jet për ballonin numri 9 të Shqipka. Akurina i provë intercetta, jet kol nasë mba unë zam da mallasa, jer Xhamori Çmeli jaftë për ballon e me riba. Malkun shtaj se sofenioni tern arbitr Ali, u kon magro. Li vada. Jovanović tiri shenta u Nicuria. Saila Meli. Meli e se për Shqipka, e se për spaciu. Gat, zonë modal vantaj. Magro, vahdu, u jergja me gjithë, al finter, u një preqisi, ku në pasat. Në tal Lasal, herë që një prova, një lobja, në asë.